Përshëndetje shikues të nderuar të DTV, sot gjendemi në Ferizaj, arsyeja pse ne kemi ardhur sot këtu është për ta befasuar këngëtarin e njohur Xhavet Avdyli. Sot ai ka ditëlindjen, shfrytëzoi rastin përmes kamerës ja uroj edhe ditëlindjen personalisht, po pranë vetës kam edhe bashkëshortën e Xhavitit Albulenën, e cila na ka ndihmuar për me realizuar këtë befasi. Albulena, më tregoj si mendon që kam e pritë Xhaviti këtë befasi? Po shpresoj se mirë kam e prit. Besoj që mirë. Se kemi bisedua dhe ke bu shumë befasi tila, falim dirit shumë që na ke ndimu me bu këtë befasi. A unë shfrytëzoj rasin që ta falenderoj dhe lulishtën Arjeta që është për kujdes për lullët edhe për tortën që doja sjellim Xhavitit ne për befasin dhe për ditëlindjen e ti. Atëra Albulena mund të na drekosh të banesa ku ju banoni që ta befasoj. Po, pa tjetër minar. Kur ime dit lindjen. Falemderit shumë. Kur ime dit lindjen, Xhavet. Falemderit shumë, falemderit shumë. Jo, Xhavet, dit lindjen babit. Çka me kështë? A ke prit, a se ke prit? Jo. Që kjo befasia dit lindjes, urime, urime. Pra shikues të nderuar, si që po atë edhe më herë, tani më veç ndodhemi në te shtëpia apo te banesa e këngëtarit tonë të mirë njohur Xhavet Avdyli. Njëkohësisht përsëri shfrytëzoj rastin ta falenderoj Albulenën që na ka ndihmuar shumë me realizu këtë befasi për ditëlindjen e Xhavitit. Falenderoj lulishtën Arjeta që është për kujdes për lulët edhe për tortën. Turim me ditëlindjen edhe një herë, në emrin tëm edhe stafit DTV-s, turoj shëndet, shumë suksese dhe lumturi pranë familjes. Faleminderit shumë që na pritet, çysh të dog befasia. Faleminderit shumë, shumë befasie, mire, kënaqshme, lumaj që përjeton këtë sen, të thamë drejtë nisa ka pak me udri dhe ashtu prej smiri. Faleminderit shumë prej juve që ju ka shku menja, me ardhë me ma uru ditë lindjen, normal që ndina shumë me fatë kur kanë njerëz tilë si që jeni ju, që vini edhe ma uroni ditë lindjen në këtë mënyrë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve që na keni prit. Unë ndoshta mendoj që është edhe një ndër mënyrat më të mira që mi falenderua dhe ndëgjuset e tu, fansat e tu, se ndoshta ndonjëherë nuk kemi ku asna personalisht me jau këthy mesajë të urime, gjitha ato mesajë për ditat me të lumtura që i ka njeri unë këtë rast jo ditë lindjen. Jam mundu prej mëngjesit me i këthy gjitha mesajët që më kanë dërgu, soja ko më rritë së pëdina është anë njëm ka kalu, po tashti së mërësh mja këthy se është ditë shumë e veçantë dhe dhorë zote që t'ja këtanë zote se është ditë e mirë dhe e ndjejshme, ka të mirat që i ke kalu, të kujtuon të mirat e jetës që i ke kalu, të këqijat në dojështatë në dojëza, momente kritike, këta dihën, po më rëndësi është që me posë shnetën edhe gjithë shka shkonë brejtë. Qa është në rëndësishme. Këthemi pak gjatë vetë në kohët më herë, kërë ke festu ditë lindjen. Këndë një moment që e kujtën ndoshta me nostalgjia dhe sa erë të vjenë kohë e ditë lindjes, bjenë menë qaj moment, ose të një ditë lindje ma e veçantë, se sigurisht të ditë lindje është e veçantë, e kohët veçantin e vetë. Po diçka që të kujtën gjatë gjithë kohës? Të thamë sinqerë, të ashtë nuk po mërzit në, të ashtë po gëzohëna për kundërazi. Normal që falenderu zote që kam një familje të shnosh, një rrëth të mirë edhe sigurisht këta po më bojnë mundi i mirë. Se kërë jam konë beqarë, ashtu njëri menon qka a thua do të arrija ta, qka do të mëjnë me bo, po që i ka synimet e veta. Të ashtë falenderu zote të shumicën e senë, i kena kompletu, falënderit familjes edhe dashamirëve, edhe tashti po festojmë pak ma mirë. Se i kem një farë për shtypjën atë që gjithë ti që është kur të vinë festat, ose kur në shkojmë vitet, pak mërzitemi, ku qa u bo. Se nuk punojmë për shembol që me thonë një vit ma i mirë, po gjithë i kemi atë negative, në shkojmë edhe një vit të plaka. Nuk e menoj këta kështu. Unë besoj që se menoj, se diri tashtë kam bo
çato senet që i kam dosht, njëti i kam bo dhe besë që nuk jam mërzit as njerë. Do thonë, thashë që jam mërzit kur jam konë beqorë dhe kur nuk kam ditë ka punqojnë volët e jetës, qatë aspekt se ja, absolut, për momentin, të thëmë drejten, gjdo vjetë, thashti, normal, është taja farë mësë plëcimi në i dëshire që kam posë, po deri thashë shumicën i kam. E përmende, kur ke qenë beqorë, unë e ti, faktikisht pa folë me Albutinë, nuk kam ujtë me ditë, po e di që sëtë është edhe një ditë datë e veçanë pasi që keni 6 vjetorin e fejesës. Po, shumë e vërtetë, 6 vjetorin e fejesës, kemi bo sëtë 6 vjetë fejesë. Falemderit shumë dhe për juve që marë rikujtut, po ndje një mirë definitiv. Kushe ka vendosë mu feju në ditë lindjen të ndë, te apo Albutinë? Normal, ma shumë ka insistu në shta kjo së une, po une po ta ditë lindin edhe dashtë me shfrydzu që do të më 24 qershorin, edhe ditë tjetër ma e mirë sishtë, se ditë lindja e soj kishë kalu, kështu që e bojnë me 24 e bojnë, edhe pse kemi pos pak të shtirë në qatë ku, po e kemi bojnë, kemi realizu, falendru edhe familjarëve. Sigurisht është një do që do t'ju mbetët për herë në mendje. Po, absolut. Është për vjetor shumë i veçantë për gjithë juve. Po, kemi po sukses, po, definitiv, prej që 6 vjetë që jam feju, ta në martesa, më të thash, falenderu Zotit, tash t'i kemi një që keni djallë, edhe kemi jetën qitë. I pashë me shëndet. Treko pak pas jemi në sezonin veror, tash veç po jemi në sezonin veror, dhe lindjen e kemi në sezon veror, ka qëllu që shto? Gjithherë qështo. Gjitho veç qështo. Treko pak, a ka ndonë e armës me qenë prezente në ditën e ditë lindjes të ndë? Ose ke pas me këndu një natë ma herët, ose ke me këndu bashkët ditë? Jo, për fatë nuk më ka qëllu qështo. Nuk më ka qëllu. Deri tashtë jo. Nuk ditë, në shtas për më kujtuat, veç nuk ditë që më ka qëllu në i mbromje dosë ma koncertë këtë dionë, që me 24 qëshur me posa dhe ditë lindjën edhe qatë koncertë ose dosën. Jo, së ditë, pak të nësë ditë. Sigur, dojtash mire pas ke pas, se ke pas hapsirë me u bashku me familjen e me festua që ma mirë. Trego pak edhe për dhuratat, se ditë një tja karakterizohet me dhuratat. Sa të boj njës dhurata edhe sa je tip që i bën dhurata surpriza, të jemi surpriza këti loje? Thanë drejten, prej se jam njoftu me grunë tenë, dhuratat më të mëlloja dhe më të mira mi ka pru kjo, gjithedhe. Unë nuk jam, unë o ju që zdu për zdi, a ju dhe në qirë se munduna shpesh, por nuk di se qka me blej, qka i pëlqen, veç së fundi herë ja kom vjedh pak ide, në adin e kom qirë se qka për dhe në po, ma betë, dhe se për ndryshe nuk di krasu me këta, qyshë mi din dopsit, mi din ato qka i kam mërak edhe shumë dhurota. Une pos ditë lindjes, unë marrë edhe gjatë ditëve normal, marrë dhurota prej grustem edhe jam falenderu shumë normal. E kujtën dhe një surprizë shumë të madhe që ta ka po Albutinë? O, surprizën, para një viti, surpriza jash zakonshme që më ka bo me lotë, u konë kur jemi njësë veç koti, unë vendosa mësë me festu dhe lindin ashtu, për jemi njësë kotë ka qenë Ramazan, edhe përshkëna për hona një dorë këtë dikonë së karanësi, edhe kur kemi shku aty, kanë qëllu printemi, vlaznitemi, edhe ndërku të anëve, kur kemi dorë në pjesën tjetër, kur i kom po të gjithë, ju bashkë gjithë, se s'kanë mujtë me orë gjithë, po shëshnija e. E më ka bo me lotë që atë surprizë se harojnë ndoshta për jetë, nëse se bënë ma mirë. Nëse se bënë ma mirë. Nuk i tijë. Tashti kur dhjena i... Tashti që shë ke kriju një farë tradite, e që ajë bulje në vitin tjetër, kam ma po dhe një surprizë. A unë se kom pritë të ta qenë. A të tukë të surprizë nëse vitin tjetër, hesh nuk reagon al buljena. Po, dhe aja është të ndërëzanë. Ashtë një farloj surprize. Se jem su të ashtë dhe qdo vetë al buljena, ashtë shëfë i surprizave. Ta thamë drejten edhe unë kësha posë qefë me bonaj surprizë. Atër, avdurë më të rego, a ke mujnë ajar me vrejt al buljena që është ka bëndi qka, ose është këtë të mënu ma bonaj surprize, apo gjithje surprizu ka shumë? Ta thamë drejten, ndo shta
prej punëve të mia, edhe nuk e këqyri çka është të bua, domethënë, njëllë më kanë duhet, a banë vjeta, domethënë që më kanë duhet, se për me ditë se qysh funksionaj, unë i kam favorit disa prej shokve pak ma dveçantë ështëto, edhe ka shku, ama dhe veç pak telefon, do fota ti qaj të fëmive, ti qaj në telefon të emë. Edhe kërje posh, ko që shumë më volu, thash, a, ka që shumë fota i të dosh me marra, po, qka, ja, ja, që veç edhe pak, e posh që të dosh me bo di shka, po, hajtë, s'ja kështu, dhe mos si javnuva menën ështu, kur të nam masime, boni që atë surpriz, ka në rëmen, kujtuan telefon, ka në rëmen krejta të, a, mërë zë. E këtë herë, a ke vrejt në farë ndryshimi të albulena në reprime? Jo, bërë. Qështë në pytje, në sena, heq? Ja, heq. A, ke koga eksperte? Ja, heq. Se une qashtu jam mi fiksu me këqyri vec drejtimin tem, bile edhe kur të voziti, shumë të në rostë, si shenja? Nuk isha njëzët, edhe më vjen keq kur se përshëndetit i kanë, edhe që më përshëndetit më vjen keq, po vetë jam i fiksu më qashtu, veç e këqyri drejtimin tem, rol në një që e shodin, rol në he. Edhe në shpi, edhe gjatë jetës, kam qef veç drejtimin tem në këqyri. Albulin, sot edhe të më të shkulturasim me ta uru për vjetorin e 6 fejesës t'ju, fem dhe rëqë. Më trego pak sa pate stres dhe risa arrite me realizu surprizën bashkë. Pak po, më thonë dhejtë nësone atë shukën që e kishë këndë të regjistrune, drejtorin, e ti televizionit nuk e njafsh asë këm pas njëherë, ata në shpaka dhe e mëneshme, po mirë tani. Me rëndësia e kena dalë një. U kuptu mirë edhe dalë një tani. Sa je për dhurata, Albulina, sa i kushton dhurata vë rëndësimi u jepë ndështë Abdyllit, fëmive, për ditë lindja, rritit, familjarë, gjithve këto, sa je kujdeshme me zxedhë në detaje, sa je zxedhë? Shumë jam, si dhe mas për qa vitin, zdi në ashtë edhe që e kam bërë sharta, s'pedi, jam shumë kujdeshme, edhe një apërpora bile mënuna, një anis, ka pak, që shto... Të e këshirë qa pi mëngana, di qka, kështo. Ja, mënuna temën, si do mos mënuna shumë, mi kam mësu, mi kam mësu qita. Ti kam mësu krejtë. Të thëmë drejtën, kjo, kur të flasë une, më këqyrë shumë më vëmendje të në detoje, e analizonë se qka po më pëlqenë. Po të alëzëj ka psiqikë. Absolut, po. Kujdesë, se po të alëzëj ka mirë. Po, vëlla, po. Po në është që bo dhe ku e gjatë bashkë, s'pëdi një me ma shumë në një tjetër në përqatë anë është e tjetër. Jo, vëlla, unë të një shumë më ti, po unë s'më përbinë fije, s'më përbinë fije. Është natyre dhe njerët, pra po flasë në femë në tjena pak më ndryshe, ma detajiste. Unë e di që ka marra kofën për planet e ditë lindjes, keni me daj, se nështë ata për ju marim pak kohë. Po ju është to diçka tjerë zakonshme. Tjesht më mlidhë me familje është qaja me rëndësishme në ditët më të ljumë të ra. Zakonisht në mlidhëmi me familje në ngushtë, do më prente dhe vlaznit e mi, dhe e ka përcoj mirë të kishë, të lytë, baj, baj. Mirë, kërësështë, kur gjithë diçka të veçanë, tja zakonëshme së... E veçanë të është që jemi të mbledhur me familje, se... Aja është superior është. Jena të jetu një kohë mjavë dinamike, ku si cëllë i ka punë të veta edhe nuk përshihemi. Ta shpëthojnë edhe internetin, a po pak po dalë. Tjeshtë veç po folim telefon edhe tani e krejtë, hajtë se e pash, folja, mirë ëshen, po kur po vinë qëto festa, e rëndësishme është mu konë bashkë me familje. Ate që avitëm fëtaj me prej tortën e ditëlindjes, me e shiu. Hadi kena me hongër bashkë, e kena më knoqë që kisë me falëndirit edhe për lullat, edhe për tortën, falëndirit shumë Dasma TV, që më ka përkro qysh prej ditës që ja ka nisë me funksionu si televizion. Falënderoj shumë, sinqerisht. Falënderoj edhe ty, qavet sot... Gjithë stafin... Gjithë publiku e një e punën tonë edhe sot, thjesht sot nuk kom dasht me folë për muzikë, për projekte, kom dasht me njoftë publiku një pjesë tjetër Xhavitit, ndoshta një pjesë familje se që... Që se ka njoftë kur kërkosh. Që se ka njoftë kërkosh, që besë që ja kënë arrit pak me transmituat pozitivitetin tonë për mes kamerës tonë. Falënderit shumë. Shumë morime për mu...